Un e pătat o vută, na? Mus. Vută. Înțelezate. Shkruje gëtë recetatë në ajos. Edhe pjallojmë emrin Armen Zemaj. Më ishme shkru Zemaj, vetëm Zemaj. Okej, koktel Zemaj. Jo, koktel Corona. Ose koktel anti-Covid. Ose pak begi, pak vitamina C, limoni, mua. Bash me vitamina ke kështu komplet. Mua duhet me provu diqka tre. A be fasove. Me kohën. Na be fasove. Po më intereson me i ditë tash, kur jemi këto, a e konsiderëm vetën ma shumë si i Prishtinës, a i Deçanit? Tash, ndoshta këto me ndërlidh me jetë gjatësin, ma shumë vjetë kom e në Prishtinë, se sa në Deçanë. Po, unë jam i Strelcit, jetoj në Deçanë, po shumë heret kom dalë prej Deçani, shkollën e mesme kom kry në Gjakovë dhe kom banu faktikisht 4 vite atje, ndësa nga viti 95-96 jam Prishtinë. Edhe prej kohës, po më duke që qush atëherë në studime ke fillu edhe me umarë me politikë, nëse s'ka bëj? Po, po kom fillu shumë herët si antar i forumit rinor të Lidhës Demokratike të Kosovës, të një kom qenë pjesë aktive në organizatat studentore, viti 97 është ka qena e koha organizimit protesta, viti 98-99 lufta, kështu që gjithmonë po pjesë aktive, edhe nga viti 2004 atëherë kom kaluë më shumë në atë pjesën e të rritërve dhe prej 2007-ës deputeti Kuvendit Kosovës. Po gjatë kësaj kohë në LDK në fakt ka rom me 4 kryetarë të ndryshme punu. Ka qenë Ibrahim Rugova, Fatmir Sejdiu, Mandejke Isa Mustafa, Tash Lumnir Abdigjiku, me cilin ma letë me punu? Në aspektin emocional, po edhe të vlerësimit, presidenti historik është i pakrahasueshëm. Nuk po e them sepse profesorin së ideve kom pasur edhe profesor, ndoshta kom pasur një afërsi tjetër në raport edhe pak më gjatë, po ashtu me akademikun Isa Mustafa. Lumia është pjesë e gjeneratës së re që ka ardhur. Po e shoh që politik, me një lloj politike po do më mik prej pyetjes. Jo, dashta më e përmenda këto për me të aspekti i trajtimit të rinëve. Dhe në atë kohë ndoshta edhe për shkak aty në pritje të mëdha, për shkakun ka qenë tepër rëndësishme për neve ose motivuese me taku presidentin Rugova ose me shërby ose me qenë pjesë e ndonjë aktiviteti të tij. Po kur kem pas mundësi, sidomos në përvjetorët e forumit të rinis, ose unë kom qenë edhe në garë për kryetarët e forumit, kur ka qenë ai kryetarë dhe president i vendit, njëra se si e ka trajtu të reun, ose njëra se si është qasë, edhe në brenda Lidhës Demokratike të Kosovës, po në aspektin e ecës e Kosovës, mendoj që ka qenë me një vizion ndryshe, ka besu shumë në të rinjet, jo vetëm si aset, ose si e ardhme, po si e tashme, ose e kosë, që mi odhonë përgjithsi, me komuniku, mi përkra, edhe mi trajtua diniteshëm. Bite gjitha me investu në ta, edhe politikisht, për shemëll, neve si pjesë të forumëv, me shku në për ministrit e ndryshme, me shërby, me bo praktik, me u përgadit për jetën institucionale, ata cilët kanë pas ambicje politike. Në më thonë, kjo ka qenë një forme mirë. Më është vazhdu, që jam kështu pak ma i drepetet, është vazhdu, por ndoshta ka qenë humbje hapit, tamën e rujtjes një forumit të rinis, ashtu si që kemi qenë në kohën. Kështë e humbira hapin? Ndoshta koha, sepse ambicet e njerëzve, kyqene për institucionet të ndryshme, atëherë dhe trive pak ja vjep atë komoditetin me undije pak ma superior ndaj bashkëmoshatarëve të tyre, cila është pak e pa drejt. Kjo nuk, mendoj që nuk duhet të lejohet në për organizata politike e rinore, të rinjt të shihen si të barabartë, të mësojnë, të edukohen, marrin inputet më të mirë në politikë, edhe janë më të gatshëm edhe më të përgatitur kur japet mundësia me qenë në pjesë të udhëheqjes ose këshilla. Unë kom pasur shumë tri në kabinet dhe shpesh herë ju kom adresu që nuk jeni për mua këto. Dyqysh, ndoshta herë më duket këtë që mund tjetë edhe personale, këtu jeni për vetë vetën ju. Shfrytëzoni këtë kohë, më mësu, më përgadit, ju po punoni, po angazhoheni, po ndoshta ju duhet të më tepër që të punoni, që të keni për përgaditjen e juaj jetësore, edhe profesionale, edhe ata që kanë ose duhen më marrë edhe
kanë ambicie politike. Aq më tepër që ata kanë mjuzë vencu Juve sigurisht, në të ardhmen. Po e marr koktelin me veti, po shkojmë për ato që mos ju lo gjatë në kom. Faleminderit shumë. Faleminderit gat. Kur të ki gat në po do thirrë asistent. Në ko, po mund si gzavencimi kështu se jesh muta.